koneri kur i ardh dhe rmik se qef me net me prystin ali tyt kina shi to pa gjumit për i i ki blet sa ki mujt se ki dit qa ki pi barin e ki blet zit kina post mysterit ti ku mor ki qek te me vjedra di hade që gu dzën se dit që thëm vi tyt mojn kar me at pesh e ki qa din ti për i a fi a kluku ti e fmi duke të veqa si kuku shpejt vit e buku për shiti në shtet kejt për mu vet kan me thun mëz vet edhe puja me flesh edhe kiti flesh